Vlerësimin më të madh në 25 vite të konsideron kryeministri Edi Rama raportin e dash për narkotikët. Në postimin në rrjetin social, Rama nënvizon se dokumenti është një inkurajim për të vazhduar mëtej. Në të njëjtën linjë ka qenë dhe reagimi i ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Sipas tij, zyrtarët e lartë amerikan kanë përshëndetur punën e uniformave blu dhe mbi të gjitha të qeverisë shqiptare. Departamenti Amerikan i Shtetit vlerëson përpjekjet e qeverisë dhe citoi atë që thot raporti për kushtimin maksimal të leadershipit politik dhe drejtuesve të policisë për të arritur rezultate të qëndrueshme në luftën kundër narkotikëve. Kjo tregon që jemi në rrugën e duhur për të rilindur policinë e shtetit, jemi në rrugën e duhur për të pasur rezultate të qëndrueshme në luftën kundër drogës dhe mbi të gjitha në luftën kundër asedeve kriminale dhe parave të pista që prodhon droga, kultivimi dhe trafikimi i drogës. Nuk ka vend në botë që nuk është. Çdo vend është i ekspozuar ndaj rrezikut të trafikimit lëndëve narkotike. Një lexim krejt ndryshe nga ministri i Brendshëm i ka bërë raportit të dash deputeti demokrat Flamur Noka, sipas të cilit vendi me ardhjën e pushtetit të majtëve është mbuluar nga hashashi. Ishte një dalje prej krenaristi, kur Shqipëria është gjelbruar anëkënd me hashash, kështu ndodh, sepse raporti i Departamentit Amerikan Shtetit e cilëson në mënyrë të drejtë për drejtë që Shqipëria është prodhuesi kryesor i kanabisit në Shqipëri, në Europë, dhe Shqipëria është pikë kryesore e tranzitit të drogave të forta. Kultivimi dhe trafikimi i lëndëve narkotike ka qenë një temë e nxehtë dhe ka shkaktuar gjithnjë përplasje mes demokratëve dhe socialistëve.